Në 5 vjetët e fundit janë hapur 13 shkolla private në nivelin e arsimit para universitar. Nga 33 komuna, 9 nga to posedojnë institucione arsimore private për nxënësin nga klasa e parë deri në të 12-ën. E numri nxënësve që janë regjistruar në to është 14.000. Në krahasim me periudhën para 5 vjetësh, ky numër është rritur për rreth 7.000 nxënës më shumë. Si pas ish zëvendës Ministri të Arsimit Dugagjin Pupovci, rritja e numrit të nxënësve në shkollat private është për shkak të orarit më të gjatë të procesit mësimor. Disa prindër këtë bëjnë për shkak të cilësis, sepse shohin aty një cilësi tjetër, disa të tjerë e bëjnë për shkak për të siguruar qëndrimin ditur të fëmijëve të tyre. Pra motivet janë nga më të ndryshmet, sikur që janë të ndryshme kategorit të cilat i dërgojnë fëmijët në shkollat private. Kemi këtu pra prej gjitha kategorive tyre ndryshme shoqërore, prej shtresës së mesme deri tek ata që bëjnë pjesë në, themashtu, shtresën e pasur. Çmimet për të regjistruar një vit shkollor në institucionet arsimore private sillen nga 800 deri në 7000 euro. Pupovci thotë se hapja e shkollave private është indikacion i përmirësimit të gjendjes ekonomike të familjeve. Natyrisht, rritja e interesimit për shkolla private gjithnjë është një indikacion se njerëzit kërkojnë diçka më shumë. Do me thënë, tash duhet kemi parasysh që për këto 25 vite nga çlirimi i Kosovës ka ndryshuar pakës edhe mendësia tek njerëzit në kuptimin e kërkesave që i shtrojnë, po sigurisht që ka ndryshuar edhe gjendja ekonomike, pra njerëzit që ndrojnë më mirë ekonomikisht sot. Bekim Fazliu, i cili ka vendosur t'i dërgoj në njërën nga shkollat private 5 fëmijët e ti, thot se arsyeja që ka vendosur t'i largoj nga institucionet arsimore publike është mungesa e sigurisë. Fëmijët që ndrojnë në shkollë për gati 8 orë dhe në atë moment që hyjnë në shkollë nuk mund të dalin pa qenë unë i njoftuar dhe kjo për mua si prind më bën të ndihem më i sigurt për fëmijët e mi. Po ashtu ekziston një përgjegjësi më e madhe e stafit ndaj prindërve, të cilët të informojnë më shumë rreth progresit të fëmijës tënd. Këshilli që përfaqëson prindërit në nivel vendi tash e shumë kohë është ankuar për mungesën e sigurisë në shkolla. Që nga fillimi i vitit nga nxënësit janë konfiskuar 10 armë zjarri dhe 51 armë të ftohta, ndërsa janë regjistruar 369 incidente afër shkollave.